Van dit ik heb dit feest ja dat is van hebben.
Berliner Turner gewonnen will. Much shade. Die Familie Jashori. Edhe ndikimin e komandantit Adem Jashori. Që me sakrificin e familjes ti besoj që rënditet në listën e ngjarjeve më të rëndësishme historike të popullit shqiptar për liri dhe për pavarësi. Krahas befrimtarëve më të mëdhej të popullit shqiptar për lirinë dhe pavarësinë që akuzojmë ne sot, duke bërë ndërime sot këtu, ne ndërrojmë të gjithë tërënët për liri dhe pavarësinë tonë. Faleminderit. Thank you.